Il mendjesi mi të mitë YouTube-it. Sot për prezentoj një model tjetër, edhe kjo është një qendër për tavolinë, e punuar me vije pambuku. Është një qendër e lezetshme, një model i thjeshtë edhe ky. Po i bëj modelet qik të thjeshta, për një zonë që ka kërkuar që do modelet të thjeshta, sepse ajo është fillestare. Ja, për zonjë fillestare. Modeli është njësur këtu, në mes. Këtu, ka ardhur rrumbullak. Rrumbullak. Dhe të rishti fundit, këtu, bëhet bashkimi i dy kuadratave. Edhe, duke ka për cepat e kryspeshkut këtu, njëra me tjetra. Në 1, 2, 3, 4 kuadrat, është ka për me 4 cepat e kryspeshkut. 1, 2, 3, 4, të 4 të cepat, kur mbaron kuadratin, ka për me njëra tjetrën, plus edhe kutia të të rishti i fundit, që ka për me njëra tjetrën. Kjo, këtë qendro, të mund të bësh edhe mbulljes tavoline të madhe, dhe mund të bësh edhe komplet e shu të vogla, një të madhe, dy të vogla për dhoma gjumi, edhe për tavolin mesi. Mund të kushot dëshiron, mund të vede lavatriqës në një qendro sipër. Unë këtë e kam për lavatriqë, faktikisht. Unë i falendere shumë, që ndihni kanalin tim, dhe miru të gjofshim në video të tjera.